Të dashur miq, me 11 maj, me votën tuaj, bëni një ndryshim që te I kalon shpesh herë edhe imagjinatën, sepse pas 11 majt, të gjithë pensionistët dhe rrogulltët do marrin kartën e konsumatorit, me të cilin do blejnë bukën, sheqerin, vajin, orizin, mishin, qumshtin, vezë, 20% në lirë se të tjerët. Do fitojnë në vit 450 euro vetëm nga kjo kartë. Në 11 maj, me votën tuaj ju bën një ndryshim shumë të madh. Sepse fermeri shqiptar do ketë jo më 32 milion euro si të pati në buxhetin 8 miliard të dirham subvencione. Histori turpi, fermerët japin 19% të prodhimit të përgjithshëm të vendit. Fermerët punësojnë 500.000 shqiptar, krah pune, dhe ai ndau 32 milion euro për ta. Ju garantoj se kjo shumë do të pesëfishohet. Dhe se do subvencionoj për çdo fidan të mbjell, 5 herë më shumë se sot. Do subvencionoj për çdo njësi prodhimi, 5 herë më shumë se sot. Do subvencionoj për çdo kokë bagti të mbarështruar, 5 herë më shumë se sot. Dhe çdo kriter I vendosur se duhet keni 10 lop, apo 100 kokë dela, apo kaq hektar tokë, bie për çdo kokë, për çdo fidan, për çdo njësi prodhimi, do e subvencioni. Miq, ju besoj keni ndëgjuar gjendjen të merrsisht të dhimbshme në spitalet tona. Ju keni ndëgjuar se si të smurt me smundje të rënda lihen në shpresë të smundjes dhe pa ilaçe, lihen në mshirë të smundjes dhe pa ilaçe. Kjo sepse ata që prokurojnë ilaçet I vjedhin lekët, nuk prokurojnë ilaçe dhe të smurt rrinë pa ilaçe. Kjo është një gjendje që ngjitet në nivelin e krimeve kundër njerëzimit, sepse të lësh tjetrin të vdes nga smundja në një kohë kur ilaçi është aty, po ti nuk e blen për t'ia dhënë, ky është krim kundër njeriut, krim kundër njerëzimit. E njohu dhe Edi Rama këtë, po tha e bëjnë mjekët, jo mashtroj, si që është ordiner. Nuk e bëjnë mjekët, sepse mjekët nuk bëjnë prokurimin. Prokurimet I bën drejtoria dhe ministria. Parat I kanë ata, mjeku përshkruan recetën. Pra, kjo është gjendja. Po tjetër, farmacitë tona janë të mbushura me ilaçet nushi doshi nushi, të cilat janë absolutisht pa asnjë vlerë shtetësore medikale. Këtu shitet çfarë nuk shitet. Merr fund. Qytetar shqiptar në 100 ditë të para do kenë të rimbursuar 100% listën e barnave që rimburson rubrika italiane. Po, nuk premtojmë ne as rrogat e italianëve, as dhe nivelin e tyre, po ilaçet e tyre, po. Ato ne mund t'i blejmë, do t'i blejmë dhe do I kenë shqiptarët për t'u mjekuar një lloj si ata. Pra, vota me 11 maj është një vot për shtetin tuaj, është një vot për njerëzit tuaj të smur,
është një vot për dignitetin tuaj. Të dashur miq, vetë Instituti Statistikës publikoi para 2 javësh një të dhënë, sipas të cilës shqiptarët shpenzonin nga xhepi i tyre për kujdes shëndetësor 820 milion euro në vit. Unë ftoj në rgjegjën e çdo shqiptari të rikujtoj, a nuk erdhi në pushtet në 2013 Edi Rama me premtimin e tij se shtetësia do t'jetë falas? Kurse sot, o qytetar shqiptar, paguani më shumë nga xhepi për shtetin tuaj se çdo qytetar europian dhe ndofta se çdo qytetar në botë. Vota juaj me 11 maj do t'jetë vot për të kursye xhepat e shqiptarëve të marrë së bashku 800 milion euro, dhe kjo nuk është pak, sepse kjo kthehet në të mira tjera për shqiptarë dhe familjet e tyre. Të dashur miq, peqini madhështor është peqini bizneseve që zgjerohen, lulëzojnë, që mkëmën dhe pasurohen nga muaj në muaj dhe vitin vit. Ndaj dhe unë jam sot këtu për të zotuar para jush se bizneset e vogla do të kenë energjin 3 herë më lirë, nga 18 në 6 lekë. Tavanet për të vëshën dhe tatim fitimin do rriten nga 100.000 dhe 140.000 që janë sot euro në 180.000 euro. Hapësira publike do pjestohet me 5, tarife e ujit do të përgjysmohet. Të dashur miq, hapësira të reja për biznesin, janë mundësi të reja punësimi, mundësi të reja pasurimi për qytetarët shqiptar. Ndaj dhe vota me 11 maj është vot për mkëmjen e biznesit në Shqipëri, është vot për mirëqenjen e çdo biznesmeni dhe qytetarëve në tërësi. Garantoj bizneset e mëdha, se Shqipëria do jetë vendi i taksave më të ulta në Europë, dhe më shumë se në Europë, se tatimi mbi fitimin do jetë vetëm 10%, se të vëshëja do zbres nga 20 në 15%, dhe se energjia do ushitet 3 herë më lirë. Çdo punëtor, çdo i ri që do punësohet do të paguhet nga shteti sigurime shoqërore për një vit. Pra, vota e juaj dhe punëtorëve tuaj me 11 maj për ndryshimin është vot për zgjerimin, për suksesin më të madh të sipërmarrjeve tuaja. Të dashur miq, Edi Rama pasi zhyti qytetarët në varfëri, i la pensionistët në mjerim, me pension mesatar 172.000 lekë, të cilin nuk e marrin 57% e pensionistëve, se marrin më pak. Pasi përzurin në 10 vite, rreth 45% shqiptarëve nga Shqipëria, pasi ndërtoi një parajs të vërtet, saraje 2 herë më të mëdha se Vila Enver Hoxhës, 57 metra të gjata e kanë themelin.
me kopsht 4 herë më të madh se vila e diktatorit. Prishti. Duke deklaruar se kishte gjithsej 3.800 euro. Pasi u martua me një pallat në Paj, 5 kate pallati pa asnjë faturë, tatimore, doganore, ndërtimore, të asnjë lloj. Pasi Prishti. Pasi zhduku në kontot e tij bankare 130 milionë euro eksit të Tiranës. Pasi plaçkiti grabitit 225.000 metër katror tokë te kanjoni Gjipes në zonën më të bukur të bregut jon. Pasi ka rrëmbyer me bazhenakun e tij me 100 milionë euro tek aksh dhe tendra të tjerë. Pasi dha të vllaut me vendim qeverie 38.000 metër katror tokë të pronarëve Tiranës tek Rapi Treshit. Pra miq, tani çfarë bën? U vën perde para syve. Në një akt cinik, në një akt të papërgjegjshëm, u vën qytetarëve shqiptar perden. Dhe në vend se t'jap llogari, më falni, në vend se t'jap llogari pensionistëve, sepse i la me atë pension, unë zjerë marzit e ti, talavara, unë zjerë banalitete, organizon takime, si të bëshin vitet 50 që organizon të fronti, veç as burrat, veç as gratë. U kthye në genet e tjatit. I kërkohet vi të ballafaqohet. Refuzon. Po pse refuzon? Sepse del hajdut para jush. Nuk thot do të një fjalë ku janë 130 milionë euro. Nuk justifikon do të kur sarajat e tij në Surrel. Nuk justifikon do të kur 225.000 metër katror tokë në Gjipe, pas një dokument kadastral, pas një dokument konfiskimi, me falsitet. Pra të gjitha këto, kërkon të e perde ju, talët me ju, talët me shqiptarët,